Përshëndetje. O, përshëndetje për ty, Bleonën, po, po ju mungon edhe e treta. Argnesa. Qëtash vjen? Qëtash vjen? Durim si je? Bleonën, mirë, mirë, për me shumë. Thash Okej, më shumë ka bisedo, harrua. bisedo, bisedo me Bleonën. Me qenë se Ani, po, me gjithmonë Bleonën, po, kërkon. me Mirë, Bleonën, hajde. valla, po bisedoj sot se Tung tung. Sot. mirë e kje. Përshëndetje Durim, si je? Përshëndetje edhe për ty, si je, si po kalon. Shumë mirë, faleminderit. Gëzohem edhe për ty. Çfarë mendimi ke për temën që e kemi sot? Po, unë mendoj se Ramushi kam qef me, për muzikë, se atina i shkon e ke po, konga i shkon shumë edhe i ka tiparet të kongës shumë të mira, Mhm. e meriton. Edhe cilin lloj të muzikës? Vazhdoj. Po, mendoj po, po mendoj popullore e atina i shkon më shumë. Veç pak se unë pyetjen nuk e kam shumë për kompliment, nuk është që të kisha preferu me zgjedh Ramush Haradinaj, sepse ti e lavdërove Pse? goxha shumë. Cila nga këto parti duhet ta lë politikën e të futet muzikës? Po Ramushi të do ta lë politikën e më fut muzikës, se A si ti shkon atina sigurt? A, politika. nuk tash jemi në rregull. Mirë. 100% jam i sigurt. A ja zgjodhe llojin e muzikës? Tallava, si Po ishte? po po, jo popullore, A, popullore. popullore, shkon. okej, mirë, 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 mirë. Durim, faleminderit. Ju përshëndes shumë edhe komplimente për dyja. Shumë faleminderit.